Historiani i artit Rubens Shima boton studimin Posteri Shqiptar, një histori e shkurtër imazhit të propagandës. Autori përmes 250 ilustrimeve të ndarë në pesë periudha kohore, trajton ecurinë e posterit në vendin tonë nga viti 1900 deri në vitin 1990. Propaganda në një lloj kuptimi është një fenomen që vjen me modernitetin. Është një fenomen që shfaqet me qytetërimin modern dhe është thellësisht i lidhur me teknologjinë. Është paradoksale, por e vërtet që shumica, ose jo shumica, po të gjithë posterat që unë trajtoj në këtë libër, shënuan fundin e tyre në momentin kur zhvillimet teknologjike në rrafshin e komunikimit, si që janë shpike e televizionit, rrjete sociale, apo fotografia digitale, shënjoj fundin e një epoke propagandistike. Edhe i ktheu të gjithë këto postera i kaloi në anën e së kaluarës, pra si lëndë që e shkuara do të merret me ta. Nga ana tjetër, këto teknologji të reja krijuan hapësira dhe terrenin apo tokën e re ku propaganda e sotme zhvillohet. Granit Zela rikthehet pas 10 vitesh tek lexuesi si autori i librit se cili shkruan tregimin e vet. Gjithçka që ndodh në realitetin ton ekonomik, social, politik e kulturor, sipas Zelës, mund të jetë subjekt për të rrëfyer nga një shkrimtar shqiptar. Në është një skanë e realitetit ton, janë histori që ndodhin në një qytet, në metropol, në një spital privat, në akademinë e shkencave, në parlament, në president, ndodh një gjarë absurde, dhe kjo absurditet shpërndahet në gjithë shoqërinë. Është ajo që ndodh çdo ditë tek ne. Personazhet e gjejnë veten në situata të pabesueshme, groteske dhe i bën pyetje vetes, si ka mundësi që kjo ndodh? Mirë, po ngjarja ndodh dhe ato bëhen pjesë e kësaj, siç na ndodh edhe ne. Nuk e besojmë këtë që na ndodh, nuk jemi dakord me këtë, megjithatë bëhemi pjesë e saj sepse s'ka rrugë dalje në një farë mënyrë. Po tregimi, vetë rrëfimi, në një farë mënyrë proteston, akuzon, do të bëjë lexuesin të mendojë që dgjo, kjo është shumë groteske, ne s'mund të jetojmë kështu. Tregimi që jep titullin këtij libri flet personazhi rrëfimtar i hamendson për çfarë mund shkruaj një shkrimtar shqiptar. Ai ndodhi të rrethuar nga shumë histori, tragjedi të vogla. Dhe ato janë kaq shumë. Gjatë gjithë pyetjes rrëfimtari pyet, për çfarë do të shkruash? Për këtë personazh që ka ndodhur kjo gjë, për këtë histori që ka ndodhur këtu, në këtë zonë Shqipërisë, për këtë histori tjetër. Dhe përgjigja është, të gjithë mund shkruaj nëse duan, ne jemi të rrethuar nga këto tragjedi të vogla. Romani Kokëmushka i Edmond Budinës rrëfen kalvarin dhe ëndrat e një vajze të dashuruar e cila është rritur në një shoqëri maskiliste dhe që i duhet të përballet me shumë peripeci derisa të gjejë forcën për të ringritur sërisht. Në të tërën e tyre ne shqiptarët kemi një lloj kokëmushkërie, të themi kështu, kur ngulim këmbë në një gjë tonën, duam me patjetër të dali e jona. Këtë e shikojmë edhe në jetën e përditshme të sotme, për shembull, ku i imponohemi mendimit të tjetrit në çdo mënyrë. Dhe mendova që ky titull e përfaqëson më së miri historinë e romanit, ngjarjen. Ne jemi një shoqëri shumë maskiliste, të them të drejtën, edhe ky brutalitet njerëzor i këtyre meshkujve që mundojnë me çdo kusht që femrën mundojnë ta trajtojnë mbi të gjitha si pronë të tyren, kjo më ka shqetësuar dhe jam munduar të nëpërmjet këtij romani të pasqyroj një femër që ndonse arrin fundin, gjen fuqi dhe të ngrihet, sepse unë mendoj që femra është, domethënë gruaja, është ajo që e ka fuqinë për të rilindur më tepër se çdo lloj qenie tjetër. Romani Valeria i autores Sara Stridsberg vjen në shqiptimin e Sokol Demakut. Një rrëfimtar i paemër viziton dhomën ku vdiq feministja radikale Valeri Solanas. Sallën e gjyqit ku u shpall fajtori për vrasje në tentativë të regjisorit të njohur Andi Ëarholit, vendet ku kaloi fëmirinë u përdhunua sistematikisht dhe spitalet psikiatrike ku u mbyll. Ky është një roman tërësisht jo konvencional, si nga forma, pra nga stili të shkruarit dhe gjuha e përdorur, ashtu edhe nga përmbajtja, sepse e tillë është edhe personazhi qendror, Valeri Solanas, e cila ka qenë feministe radikale amerikane dhe shkrimtare, e njohur kryesisht për veprën e saj Manifesti Skam
dhe më vonë edhe për vrasin e tentativ të regjizorit të famshëm Amerikan, Andi Ëarholit, më 1968. Megjithatë duhet theksuar që ky nuk është një libër biografik, por është një roman. Një roman i bazuar në jetën dhe veprën e Solanasit. Valeria ka pasur një fëmijëri të trazuar dhe një jetë mjaft të vështirë, duke filluar që nga përdhunimi, që në moshën 7 vjeçare, që u dha shkas edhe ideve të saj radikale për një botë pa meshkuj, dhe deri tek tentativa për të vrarë Andi Ëarholin dhe shtrimi i saj në spitale psikiatrike. Ky është një rrëfim sa tronditës, aq edhe prekës, është një fragment nga jeta e Valerisë i artikuluar mrekullisht në këtë libër.